quhet, dhe si shikojmë demokraci neve, dhe si është demokracia, e vërtet, është, kjo duhet t'jetë për çdo parti, dhe këtu, posuri vendos, kjo, këto të tjerat për mendimin tim janë një proces degradimi, dhe pastaj do t'a shikojmë se si do shpërthejmë. Do më thëmë, po kjo një dit do ndodhë, është dialektike, kjo do ndodhë një dit. Dhe baje mend, dhe sikur të folëtorja, që kujtojnë, të rithemelimis, ka grupashe, ka t'i themun, dhe din shumir ata, por janë, nga që janë një luft me një grupim tjetër, në një luft tjetër në kërësasim, shikoj t'i kur të bashkojnë dhe prap në kërësasim, i unifikon vetëm Sani Berisha, qa kuptimi ka kjo, demokracia është i të unifikon vetëm një njëri, Enver Hoxha e unifikon dhe Edi Rama e unifikon partinë socialiste, zbën gëk mëk atë, i marrin vesh ministra, deputetet nga goja e ti, por nuk jemi për këtë demokraci, nuk duhet jetë këshu dhe pimi. E qartë, mirë, po...